الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه اللهم فلندرويم dhe vetëm për ti ndihmë dhe falë kërkojmë ndërsa ne vazhdojmë me tutje edhe sot me lehen Allah të madhruar me përzjedhën e disa jetëve fjallëve të Allahot Azza wa Jall duke u përpjekur që të meditojmë rreth tyre edhe të nxjerrim disa nga kuptimet e rëndësishme që dalin nga këto ajete. Ua kam përmendur disa të ndërruar vëllezër se Allahu Xhallahu Ala në librin e tij ka përzgjedhur tregime të ndryshme për të na mësuar neve, për të na udhëzuar neve. Këto tregime sillen me vete përvoja të ndryshme dhe gjithashtu edhe udhëzime dhe këshilla dhe porosi që neve na duan. Sot do të kthehem shumë herët në fillimin e njerëzimit tek një tregim shumë i rëndësishëm dhe interesant ku edhe Allahu Xhallahu Ala e urdhëron pejgamberin sallallahu alaihi wasallam që t'ua lexon këtë tregim dhe ajetet që flasin për këtë tregim umetit të tij. Në surën Al-Maida në ajetin 27 Allahu flet për bijtë e Ademit. Watlu alaihim naba ibni adam bil haqq. Te lexoja u atyre në mënyrë urdhërore tregimin e dy bijve të Ademit bil haqq me të vërtetën që Allahu po ta zbrat dhe me mesazh serioz do të thotë kupton e drejtë dhe ndëgjone mirë këtë tregim. Kjo është bil haq. Do thotë Allahu na tregon vërejtjen dhe vëmendjen që ne me seriozitet dhe me vëmendje të qasemi këtij tregimi. Watlu alehim. Lexoju atyre. Nebe ibni adam bil haq. Tregimin dhe ngjarjen e dy bijve të Ademit. Idh qarraba qurbanan. Dhe këta dy, çka është tregimi i tyre? Çka ka ndodhur me këta dy bijtë e Ademit? Çka është interesant për neve këtë tregim? Këta dy bijtë e Ademit qarraba qurbanan. Cësli prej tyre e ka fliu një qurban për Zotin Xhalla Xhelaluhu. Fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. Por çfarë ndodhi? Kurbani dhe flijimi i njerit vëlla u pranua, ndërsa nga tjetri u refuzua. E ku e ditën ata ku t'ju pranua, ku t'ju pranua? Ka qenë traditë të kaluarën, si kurse ka përmendur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se njerëzit kanë fliju për Allah në kurban që të dijet ku i takon kjo për shambull, ose ku shë ka më mirë, e kështu më radhë. Mënyra të caktuara për të përzjedhur, në citata caktuara zjedhën e duhur. Dhe kanë prezentuar kurbanat e kallahu dhe ka arë një zjarë nga qili ati që ka marë kurbanin ka qenë shajë se të është pranu ty e ati që së është marë i ka metë në tokë është shajë se ty nuk të ka pranu atë. Kështu në duhet me këta dy vlezër fe të ku bile min e hadihima u pranuan nga njëri prej tyre uolem ju të kabbel min e lë akër ndërsa nuk u pranuan nga i dyti dhe qëpar ndodhi kale le aktu lennek. Tash kjo vlahu, kjo i birja Ademi që nuk ju pranua flijimi kurbanit ti, e kërcnaj vlahun që ju pranua kurbanit, tha, kam e të mytë, kale le aktu lennek. Nësa vlahu i dytë i tha, innema jetë kabbelu Allahu minel muttekin, tha, Allahu pranën nga të devatëshmit. Dhe kështu Allahu Gjellewala shkurtimisht e përfundon këtë storje. Gjithashtu vazhdojnë në mëtutja jetët, që janë më të gjata se kjo që e përmenda, ku përmendin se me dëvërtet, ai që kërcnai e ngriti dorën e vrau vllahën e ti, dhe në këtë kërcnim dhe në këtë vërsulje, vllahi ti i tha, le in basat të i lej jede keli të këtulani, ma ene bi basitin jedje i lej keli e këtulak, në që se ti e zgjatë dorën tënde të më vrash mua, une kur nuk do të zgjatë dorën ti e me dëvra ty. Andaj tha, tim që fëse më vranë, ki me e bajtë në qafë gjunahun e vrasjes, e këshillaj për prapë, nuk undale aj nga kërcnimi, nga se kështë e përfshidh tërbimi i zilis dhe i gjelozis, dhe e vrau vlaun e ti. Pase Allah u të regonë se kër e ka vra, ishte vrasja e parë, nuk diti qëfar të bënte me vlaun e ti, dhe nisa Allah u ja dërgaj, dy korba, shpen të zi, të zi të kacafetun, dhe njëri e mbyti tjetrin, pastaj do tëtë
e hapi një grop të vogël në tokë, e varrosi dhe e inspiroi Allahu çfarë duhet bërë me vllahun e tij. Dhe kështu ajo edhe e varrosi vllahun e tij. Sidoqoftë, kjo është rrugë më e gjatë, mirë po dua që të ndalemi tek pjesa e parë që e përmenda. Të ndërrozer Allahu xhallahu ala këtu përmend fillimin e njerëzimit. Dhe përmend dy modele të njerëzve që kanë vazhduar të shtohen deri në ditën e sotshme, apo këta dy njerëz nuk janë thjesht veç dy individa, po janë dy modele. Modeli i parë dhe modeli i dytë. Prandaj ne duhet të shikojmë cilët model na i takojmë. Për këtë edhe Allahu tha, lexojë këtë rregim që të përcaktohen në cilin binar do të shkoni, si mbas cilit model ju do të formoheni. Idh karrëba kurbanën, këta flijuan. Dhe ky flijim ka qenë në mënyrën e caktuar në kohën e tyre. Por kjo nuk kupton çdo punë, çdo aktivitet, çdo angazhim që ne e bëjmë, dhe ndodh që dikush në atë rrafshtit më i suksesshëm se sa na. Të arrijmë më tepër se sa na. Apo Allahu xhallahu ala t'i jap bereqet më shumë se neve. E kur ndodhin këto gjëra, si është pastaj situata mes njerëzve? Zakonisht dalin shesh dy modele. Një i suksesshëm i cili ka marrë punën me seriozitet, i ka ndërmarrë sebebet e duhura dhe ja ka dalë se ka hup Allahu mundin. Tjetri i cili në vend që të kritikon veten e tij dhe të rishikon se mos kalon diçka mangu, ja gjun fajin dikujt tjetër duke e kërcënuar se ti më bone fajin e hupa dhe unë tash dikom me dhrapë. Këtu janë dy modele. Modeli i devotshmërisë dhe modeli i zilis dhe i gjelozis. Dy modele të njerëzve. Kjo jam me kuptu të nërëdhazër se nuk është kjo histori që të regohet, apo, por është në gjare që përsëritet vazhdimisht. Idh karrëba kurbanën, të dytë e flijuan nga një kurban për Zotin. Fë të kumbëlimin e hadihima, njërit Allahu ja pranaj. Pse a thua Allahu ja pranaj? Pse këti Allahu ja pranaj? A thua Allahu Gjelle Gjelaluhu këti ja pranaj se kështë të ndënjë mitësime te e këte e refuzoj pëse e kështë e inati? Zbën Allahu kështu. Allahu është i drejt. Prandaj, kë vlau i cilë nuk ju pranua, kë i bëri dy gabime të mëdha që rezultuan me gabim të tretin fatal. Dhe këtu ne nuk duhet të lejmë të gabojmë. Pra ne duhet në marë mësim nga gabimet e tjerve. Ku gaboj vlau i parë që nuk ju pranua flijimi, nuk ja doli, nuk kuri sukses, ku gaboj? Gabimi i parë gaboj kur nuk e njohu Allahun si duhet. Kur Allah ja refuzoj, të kështë njoftë Allahun se është i drejtë, të kështë njoftë Allahun se është bujarë, të kështë njoftë Allahun se është i urtë, nuk ishte me e këthy gjisht në fajnë kërka, pas të këvetja ti. Kjo është e para. Dhe e dyta, në vend që të rishikon shanset e tjera, provoj edhe një herë, nga se dështimi nuk është humbje, dështimi nuk është fundi jetës. Madje disa nga mendimtarët bashkor kanë thënë, dështimi është shkallë drejt suksesit. Dështon një herë, s'kemri në fund, në regull, po s'paku një shkallë e ke vendosë. Qëtë edhe një, hip matutje. Dhe ajë në vend që ta kuptën kështë dështimin, dhe në vend që të kthejet në vetën e ti, qëfar bëri? E ktheu gishtin ka vllau i ti. E ne kështë nuk ban me bo, po? Ne në qëfë se gabojmë, ne në qëfë se nuk kemi sukses, ne në qëfë se nuk arrim dhe qëka qëka duhet, nuk duhet me këthi gjyshtin ka askush. A, filoni më ka faj, më ka faj, rëthana më ka faj, ka pas faj kja, ka pas faj e, mas janë gjithë faj në askujt. Këtheu në vetën tënde dhe mundohu me e bua dhe njëherë punët, por ma mirë kësaj radhe. Mundohu me më ndërmarët masat edhe ma shumë kësaj radhe. Andaj kështut janë njërët e sukseshëm. Ata të cilët nuk kanë problem me tjertë, ata kanë problem me vetë vetën, andaj të jenë tënë me përsit edhe njëherë, do të tëtë provën, me përsit edhe njëherë, tendencën për sukses, por jo me shiku të këtë tjërat. Fajnë, por të këtë tjërë me shiku modelin e suksesit. Në kjo është një qështje që neve shpesh në bëvakija, shumë shpesh në ndodhë, dikush e të nga ka faj,
dikush tjetër na ka inati, dikush njëve nuk na dan, gjithkush ka mundësi me kon i përfshim gabim, po na kur. Kur na skem gabim, kur na skem faj, gjithë dikush na ka faj se na ka inati. Lejtë atë inatin e ti, ka mundësi ta ka inati, po të ke fund inati ti së nalti me kur sukses. Ti jesë për para, ndërmeri masë të duhura, Allahu ka me e pranu kurbanin për teje. Allahu Gjallë Gjallë ka me e pranu flimin për teje. Për kunder tendenceve të njerët të ndryshme të pengu, lejti ata, mosu mërë me ta. Hesti për para. Tha le aktu lennek. Tha ka me dvra apëtën. Pse tha ka me dvra? Kështu të rëzili qari. Kështu të rështë njeri gjelazë. Mendon se me eliminimin e njerëz suksesshëm, ai tash bëhet i suksesshëm. Kur zbosh? Ai mendon se kur nuk janë njerëz e dijshëm prezant, ai bëhet i dijshëm. Ti kur zbosh i dijshëm? Edhe mos pas asnjëri i dijshëm mbi fytyrë tokës, nëse ti vet nuk je i dijshëm, ti zbosh kur i dijshëm. Ose çfarë suksesit? Ai mendoi sikurse vllazë Jusufët që kemi cik. Menduan se duke hudh vllahën e vogël në bunar, tash baba i tyre s'ka kënë me dasht e në do neve. Edhe e lënë babën pa Jusufin, po edhe vetën pa dashtit babës, se baba petë nuk i dashti që shdo vëtëm. Andaj mos me nda se dikush ta kanë zonë dilin. Apo? Dili rëzën për të gjithë. Dhe mos me nda se në qëfse jek dikan, ki mund zemë a fartë. Hitë s'ki mund zemë. Andaj, Allahu Gjellë Lewala gjithë ku t'ja kanë do hisën e suksesit. Ja kanë do hisën e të arritjes. Pra ndaj këna që ma atë qëllaut ka caktu dhe në qësë nuk të mjaftën kërkom ma tepër, për nga kanalit, pa shikuar të tjetër, tja marrë këti se më shtot. Kur nuk shtot, apë? Andaj tha, la, këtu lennek. E qëka moni? E vrau vlaun e ti, apë? E kur e vrau vlaun e ti, a ja përnej këtë është e lau këtina, dhe është s'ka ku të me pranu, unë një me dveq, a ja përnej e lau këtina? Kur? Po qëka ndodhi? Tha pejgamberi, sa sërëm, shikoni vëndruar, do thot, qëka i boni vetës vetë? Me këtë nguti, me këta hapa të gjelozis. Thotë Muhammedi sallallahu sallam, nuk ndodhë mbi ftyrën e tokës ndë një vrasje pa të drejtë. E që hisën e gjunahot në këtë vrasje, nuk e merë vlau i atit pari që e vrau apëtën. Subhanallah, sa vrasja ka ndodhë e ka me ndodhë dhe një mërkjeme, hisja e caktu me i shkën atit pari që i ka vrau apëtën. Andaj, a i blespaku një kurban s'ju pranu, ka muj tjetëri mu pranu. Por ndërmori hapat e gabuar, për ta përmizu situatën, e pastaj të tëtë e fliqi edhe ma tepër. E pastaj e shkatroj vetën edhe ma tepër. Për në kjo është ngutia, kjo është nëzitimi, kjo është gjelozia, kjo është lakmia, kjo është zilia, e shkatron njeri unë atëm. Për ndaj, Allahu Gjellewala në e ceku këtë rastë. Qëtë që ka duha të themë këtë regim, se këtash një më njësa shkëputje vetëm, përshka këtë kohës mës me zgjatë, këj tha le aktulennek. Ta është paramenaj dy njerës, dy modele janë. Unë përqoj dy modele. I pari dhe i dyti. Modele i pari cili, mendon se duke e mbytur të sukses shmin, ta është sukses i vjen këtina. Së ndodhi kështu, apo. Por sukses do të me lodhje vlo, angazhau të ebë zoti. Mos më nësë ja merë dikuj suksesin tjë dhe famën për zgaqmi, se në merë të kur, nga se nuk e qënë pashtë Allah mundin as kujt. I pari tha le aktu lennek, që shta i pari. E i dyti, ati që ja pranej Allahu, qka tha? Nuk tha, veç gabo që dorën, pa ta këpu dorën se lo, a i tha kështu? Ose, fjallë tjera banale. Jo, gjithë kush usëll në basë të modelit vetë. Ky modeli i këtij të parit ishte vrasja, ishte xhelozia, ishte zilia. Ky çështë ishte. E ai tetë çka i tha? Tha inna ma yataqabbalu Allahu min al-muttaqin. I tha Allahu pranon pi devotshmëve. Tha vllaja, do kemi thon, sa zhytur në gjuna edhe më tepër, e sa e nxit hidhnimin e Allahut më tepër. Pse nuk qyr ku ke gabuar më pak më devotshëm ta pranon Allahu? Nga sa Allahu s'ma pranoi mu kët punë pse kisha emrin kështu. As nuk ma pranej Allah pëse i kësha në gjyren kështu. As nuk ma pranej Allah pëse isha une në këtë njërë ose me këtë qështje kështu mërat. Allah ma pranej përshka këtë dëveçmëris. Banu i dëveçmë, Allah të pranen. Dhe kjo në ebë të qartë se gjdo kush duhet musil në bas të kuptimeve të veta. Andaj, nuk duhet me liu besimtari kur,
që çfarë lloj provokimi më sjell në shkallën e arrogancës, në shkallën e dhunës, në shkallën e fjalëve të ndyta banale, fyrjeve, sharjeve, e edhe ai po shon. Ai është tjetër, e ti e tjetër. Andaj mos u bësi tjetri, se ti e tjetër. Shiko kë si reagoj? Ky tha kam të vrar, ky tha qysh? Tha Allahu pranon nga të devotshmit. E këshilla ja kur bën i devotshëm Allahu ta pranon. Pra duhet me dallu. Besimtari që ka kuptuar drejt besimit, dallon në sjelljet e veta, dallon në fjalët e veta, dallon në reagimet e veta, dallon çdo gjë. Nga se besimi ka vënë me qenë i dallueshëm, për të mirë dhe pozitiv. Gjithashtu këtu kemi dobi se dhash isharat pak më herët në këtë kuptim, se të ndërlozër askush nuk ka lidhje speciale me Allahun, as në bazë të gjuhës së tij, as në bazë të ngjyrës së tij, e as në bazë të familjes së tij, as në bazë të asgjëje. Kush don me pas punë mirë me Allahun, le të bën punë mira. Kush do kuftoj? Apo ne kemi axhe i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ne lexojmë sura Tabbat yada abi lahabin wa tab. Për Abu Lahibin, apo fëmia të vogël mësojnë Kur'an e mbashkë me të mësojnë surën Lahab. Ku atje do thot mallkohet në njëri quajtur Abu Lahab. Ishte arab, ishte i pasur, ishte kurajsh, ishte axha i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, të gjitha këto. Mirë, po kur boni punë të shëmtuara, nuk i kryti puna fërsia me Muhammedin sallallahu alajhi wasallam. Dorso ti si kur falide me Muhammedin sallallahu alajhi wasallam, asë nuk e ke pa, asë nuk i fisi ti, asë i ngjyres ti, asë i popli ti, kur që s'ki? Mirë po ti, ki mundësi me shku në gjennet, bashkë me pejgamberin s.a.s. Për që fa arsye, pse i ke po punë të mira? Andaj islami në mësën që mos të mbështetemi në emrin e askujt, asë në basë të ngjyres, asë të gjuhës, asë të kur shkafet, po mbështetu në punë të mira. Në që fëse bën punë, Allahu ka më ndihmu, dhe Allahu e ndihman këdë qovë që bën punë të mira. Nga se i tha, inë me jetë e kabirullah, tha Allahu përmën për i devatëshmive, andaj o vlem, kuptoje, nuk i refuzu për shka këse ki flak të ki qështot, as i refuzu pëse ki emni qështot, i refuzu pëse ki bu shkelje, dhe të Allahu nuk shkon me shkelje, respektoje regullin, ta e pa Allahu. Andaj e thimës me nëse, tu i shkel regullat e shumë ta, ta e pa Allahu pëse, unë jë musliman, ta nalë e ty, edhe në kafë musliman, respektoje regullat, respektoje regullat. Ligjet e Allahut kosmologjike. Allahu ka vendosur rregulla dhe ligje në natyrë. Kush i respekton i jep Zoti. Kush i respekton jet mrapa. Ka rregulla. Andaj këtu nuk ka, do të thotë me të ngjafshëm. Kjo është me mund dhe me angazhim dhe me përpjekje. Pra ne duhet kështu me kuptuar në kësaj bote. Këtu gjithashtu në këtë ajë përfundu me cek Allahu xhalla xhelalu përmend shëmtueshminë e vrasjes. Shëmtueshminë e dërdhës së gjakut pa hak. Dhe pikrisht, në tëtë, këtë vepër të shëmtuar që e bëri kë njëri, Allahu Gjellera tha, watlu alehim, lezajau, kalëzaj krejt botës, se qëfar mëkatit shëmtuar ka bëri kë njëri. Pra ndaj ka thënë Muhammedi sallallahu alesallam, më mirë është me i dalë Allahut me qëfar dhe i mëkati për i mëkateve, përveç shirkut, se sa me i dalë me mëkatin e dirë dhe së gjakët dikujt pafajshëm, atëm. Ashtë qëna i madhë, ashtë mërë, ashtë puna më e shëmtuar edhe e keqë që mund të mendo. Ndërshë dhe fatë kjecësht, grupet saktuarat muslimanëve unë gjitën sëtë dhe dalin shesh, dhe në pa kur farë marë, pa kur farë turpi, apo vrajnë, prejnë, grinë, emër të Allahot, emër të pejgamberit s.a.s. ku pasojt e ty në i vunë, pasë e ketë muslimanë anën banë botës, përshka këtë pa përgjëtsis, e mëstem të pa ftyrsis, të njerëzve ignorantë të cilët nuk e ndjekin Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur erdhi në Mekë e kur shkoi në Medinë, kudo qoftë, do të thotë mesazhet e tij ishin të qarta me çfarë kishte ardhur dhe kush ishte ai dhe çfarë donte pi njerëzve. Ishin të qarta mesazhet, e që janë të kundërta tërësisht me mesazhet e grupeve të caktuar mesazh që mendojnë se në këtë mënyrë mund ta pasojnë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Prandaj, me çfarë të drejtë dikush që ndorë vron e dërë gjak të muslimanve, mos lasin të tjerëve, në emër të asaj se kishe na po vendosim këtu rregull e ligje kështu më radhë. Prandaj, biri i Ademit, o vëllai,
Një njëre ka vra, nuk i dohet gjunahit të eri ditë në gjykimit të fërë. E aj që i vronë 2, 3, 5, 10, 20, e sa me... E aj ku i dhele allatë për paraj? Andaj qështu shëjtoni lullë me njerëzë, në emër të ndryshme, edhe me këtë lujti. Edhe me këtë një, pej ditës parë shëjtoni lullë me bitë ademit. Duke me nduar se une e buna mirë, duke me nduar se une e... Unë jëmë i mirë, mu është dorë se Allah me pranu, jo këtina. Andaj ma si Allah s'ja ka dhunë hakun, ja dhunë e hakun këtina, për, subhanallah. Me marë hakun Allah në dorë dikush. A ka kërë me i malë se kë? Pra ndaj pejgamberi, sallallahu al-sallem, ka thënë me një hadith, le hedmul ka'be, ka thënë, me erdzu qabën, subhanallah. Me erdzu qabën, ka thënë, të Allahu është me e letë se me e dherë një gjakë një muslimonet. Andaj, me qëfar ftyre i dolë njërës Allah për para, të cilë s'kanë heqë ndjene për këtë qështë, asë përgjësia, asë absolutin asë gjithë. Në duhet tëmë që, na duhet me kuptu Koranin më drejtë. Këtu e në fjallët e Allah, këtu e në fjallët e Muhammedit sallallahu a.sallam, këtu e mësimet e islamet që Zotë Gjellewal në ndrej me to dhe në erdhë me to Muhammedi sallallahu a.sallam. Për ndaj të nërëzër, në njën e këtja jeti, ka thënë Hasan al-Basri, rahimullah, dhe me këtë du me përmbyllë me këtë porosit të mrekullushme të Hasan al-Basriut, i cili tha, në qovë se Allahu ma pranën veç një punë, me di që veç një punë Allahu ma ka pranu, do të kisha me qenë njëri maj lumë të mbiftyrën e tokës. I tha një punë, që një punë një 100 mëna i pranu, ka një unë e një e kësha pasë qefë, e ka në pse të veç një ki qefë Allahu ma të pranu, ka nga se në qovë se një ma pranën, kjo është shaj se po mdën e tjera të pasaj mi meratën. E ku për din ti, ka thonë se Allahu ka thonë, innema jetë kabbelu Allahu minel muttekin. Allahu ka thënë, në këta jetë, Allahu pranan nga të devatshmin, nga ta që i danë. Andaj një kërë pranan, i bjenë se, ti ki hisë të Allahu në devatshmëri, kjo është e mirë. Prandaj, vazhdojnë këtë rrugë, edhe shtaj edhe plëcet devatshmërinë. Andaj, na krasë, brengë që duhet të kemi për punën si me e kry, brenga jonë për të ne pranu Allahu duhet jetë me madhe se brenga për me e kryonë. Andaj, ne bojmë punën, i marim sebepet, dhe lusim Allah në të ne i pranën punët tona. Andaj, lusë Allah në naruan nga gjelozia, nga zilia. Lusë Allah në gjellewala që të namësën që të dim ka me e këthy gjisht në kritikës, ka vetja jonë. Dhe me ndërmar hapat e duhur të suksesit, e jo me e gjujt fajnë të tjerë të aftër. Dhe se në qofë si këshurën punët tona, Allahu gjellewala në dihman dhe jepë sukses. Dhe Allah në ruajt nga fesadi, nga shkatrimi, nga gjakderën e tokë, dhe na mundsoft Allahu që të gjitha fjalët e mira dhe punët e mira Allahu të na i pranon, e ato që nuk janë të mira Allahu të na i fal. Allahu e shpërblet me kaq për dhofon. Sallallahu ala Muhammedu wa ala alihi wa sahbihi sallam.